gjëja. Atëherë kam menduar për të ardhmen e fëmijëve, qofti imi apo cile do nën edhe ajo që e braktis fëmijën e saj, në fund fundit është nën, dhe nuk mund t'ja japim njerëzve të tillë që për mua nuk është normale. Kaq. Çfarë nuk është normale? Nuk është normale. Domethënë dy meshkujt marrin kujdestari një fëmijë dhe një fëmijë të një nëne që nuk e di, për mua shumë prekse. Po për nuk mund ta pranoj. Nëna surrogate. Çfarë është kjo? Nëna surrogate që përsëri do lindin ose do mbartin fëmin e kujt tjetër, do ta rrisin në bark. Me të drejtën nuk e kam menduar shumë gjatë, por të paktën nuk mund t'i japim dikujt si dy burra apo dy gra. Mendoj për të ardhmen e fëmijës tim, kështu që kjo është mesazhi për cilin kam dalë sot, në mbrojtje të familjes. Faleminderit shumë.